Profesor, rëndësia dhe vjetërsia e gjuhës shqipe. E para një që duke thënë që një popull i vjetër, nuk mund të thuash një gjuhë e re. Por në librin që mbarova së fundi një vit punë, mbas 25 vjet eksperiencë për gjuhën dhe historinë, dhe mbas shumë e shumë studimeve të fushave të ndryshme, se këtë kam aftësi, fushave të ndryshme, si Aristoteli, dhe më doli që një fabul që ndërtova në gjuhën angleze, prej 4 faqesh, më doli që e zbërthyer çdo fjalë e anglishtes e ndërtuar me bazë shqipe. Ndërkohë që zotëroj 3-4 këngë angleze të viteve 900, 800, e cila është shqip. Shqipe e mesjetës. Dhe pastaj gjuha angleze është transformuar në 1200, çik më ndryshe, në 1400 një gjysmë anglisht, 1600 mori formë të prerë nga Shakespeare anglishtja sot. Çfarë fjalësh mund të kemi për afërsi për shembull? Po shumë bridge, bridge, urë që lidh dy anë. Ne themi breg. Po. Edhe bregu tjetër breg, shumës brigje. Atë ura që quhet bridge në anglisht ka lidhur dy brege, dy brigjet në shumës. Kemi fjalën Londër, që kur vajti themeltari Briti në Angli, gjeti me lagunë. Atë laguna, Londra që ishte lagunë do thotë e lag, e lagu këmbë. Dhe për të vajtur nga një tokë, terr, që quhet toka, terr ose land, që quhet ndarje e tokës me pyje, me land, nda, prandaj quhet England. Prandaj quhen landet komunitetet në Gjermani, Finland, e tjera. Janë land e drurit, që ishte, sepse toka ishte pyll, s'kishte shumë njerëz atëherë. Dhe për kaluar nga një land ose nga një terr, që është terri i thatë, në një terr tjetër, në këtë lagun kalonte me Londrë, prandaj quhet Londër. Po i vunë edhe emrin Thiamis, sepse Thiamis është lumi në Çamërit. Thiami, që than, siç janë lumenj malor, që than dhe mis, mbyt, mis. Thiamis nga mori emrin Çamis, që sot quhet Kalamata, Kalama, Kalema, që quhet sot nga greqishtja, që edhe Kalemi është Kalem, shqip prap, Kalem, Filiz, Kalemi, që ne shkruajmë atë që shkruajmë, që bëjmë me anë kalami, bëjmë kalemin që shkruajmë. Pra, gjuha shqipe, libri, titulli i librit tim, si notat e një piano që ndërtojnë dhe bëjnë, si notat bëjnë këngë, dhe gjuha shqipe ndërton dhe shpjegon gjuhët e botës. Faleminderit. Eksakti. Si notat bëjnë këngë, nota, 7 nota që bëjnë këngën, edhe gjuha shqipe ndërton gjuhët e botës.